Deputetja nga Lidhja Socialdemokrate Jagoda Shahpaska nga Foltorja e Kuvendit ka kërkuar nga Ministri Todorov që të rritet nga posti i ministrit, pasi që si pasaj, gjatë udhëheqjes së Todorovit, shëndetësia në Maqedoni përballet me shumë probleme, deri tajo me humbje të jetëve të njerëzve. Gospodine Todorov, dosta e. Ako vovas ostanalo bare malku soves. Zoti Todorov, mjaft është. Nëse ju ka mbetur pak ndërgjegje, njerëz i lëk dhe mirësi, largohuni nga pozicioni ministrit të shëndetësisë. Për këtë që po ua them, kredibilitet të më dha 9-vjeçaria Tamara. Lehona e ndjerë në spitalin e Gjevgjelis, poshtë një saj e palindur. Lehona në Tetov, Lehona në klinikën e ginekologjike në Shkup. Poshtë një nga Velesi, gratë nga Shutka e Buteli, që edhe në shekullin e 21 nuk kanë ginekolog. Novorodenqet od Veles. Ženite od Shutka i Butel, koj vo 21. vek nema atë ginekolog. I me njërshëm ka qenë edhe reagimi ministri Todorov, a i para deputetve i mohoj akuzat e opozitës. Todorov në fjalimin e ti është ndalur në investimet dhe projektet e realizuara në shëndetësi. Ja s'ke zboram za projektit, za to e shto s'me go napravili. Ke poqëna më dërgjëna të kardiohirurgje. Unë të do flasë për projektet, për atë që kemi bërë, do të filloj nga kardiokirurgia shtetërore, në Maqedoni pas shumë kohësh, pas shumë viteve, pas shumë premtimive, 35-40 vite, u themelua dhe funksionon me sukses kardiokirurgia shtetërore. Deri më tash në këtë kardiokirurgji janë kryer mbi 130 operacione në zemër të hapur dhe numër i madh i kontrolleve. E dyta, me sukses funksionon kardiokirurgia e fëmijëve, rreth 50% e intervenimeve janë bërë nga mjekët nga Maqedonia. Детска кардиохирургија. Околу 50% од интервенциите се направени од македонски доктори. Пас përfundimit të fjalimit të ministrit të shëndetësis Nikola Todorov, ku numroj shumë projekte, deputetet e vëmëro të pëmënes e përcolën atë me duar trokitje.